do që me të qu shpi aty kundër, edhe mu bo antagonisti këtu i vetëm, që tregon mirësi edhe me përdor kartën e viktimës. Me përdor kartën e viktimës. Qa shajtë Selin? Çajt aty. Po thuj me trosh. Ti po do me përdor kartën e viktimës, po kjo nuk blehet ma prej shikuesve. Ta them unë, hajde këtu ta them unë. Kjo nuk blehet ma prej shikuesve. Ja, ky është shpresa jote. Hajde mor ta them unë, a do me ta thënë trosh? Ky është shpresa jote që marrë për me të thënë. A do me ta thënë? Nëse ky është shpresa jote, që ti ditë natë i thua arrogant, Zot na ruaj. Për çfarë po tipa jeni ju? Që fleni bashkë natën, ditën ziheni. Duke pas një ordiner si ti përpara, nuk e kam luftën me një njeri që është arrogant më. Ai e ndryshon me ndez dhe heq kur do vetë, të jesh i ri, uli si bë, Rozi, Rozi. Na flet kjo tjetra për arrogancë. Po përgjigje dhe tha, nuk po të lej njeri me avash. More vesh, ik tashi. Merre shokun mbaje ngrohtë. Je shpirti jem, të du. Po mirë mo Mateo, unë s'kam pranë, unë s'kam thënë që s'kam qenë arrogante. Po pra, super. Mateo është aq arrogant. Mateo, unë mendoj. Gjoj që gjë. Po. Mateo është aq arrogant sa kur ti ke qenë e mërzitme dhe ke qenë tek pool, ke tavolina atje lart vetëm, Shëndriti ka ardhur me më dhanë mu muhabet dhe në ky arroganti po, i ka thënë Shëndritit, ike Selini se Gimbo s'do donte ta linte kurrë vetëm, thashë, unë jam mësuar me nejt vetëm. Mateo, unë kam thënë në asnjë moment që ti s'je djalë me vlera dhe me edukatë. Unë mendoj që në disa situata ke tregu nota arrogance. Ku po çfarë situate jam tregu unë arrogant me ty? Unë as nuk thashë që unë s'jam arrogante. Ku jam tregu unë arrogant me ty? As nuk thashë që ti je djalë i keq. Ku jam treguar unë arrogant me ty vajzë e dashur? Unë po them, luftën nuk e kam me ty. Ore, po të bëj pyetje. Po të bëj pyetje se ti u ku llafet në prime, edhe tërheq dorën. Jo, unë ta thash dhe Me ty pra, me ty, ku jam tregu unë arrogant me ty? Në mënyrën se si zgjedh të më thuash ku unë jam gabim. Se si vjen dhe mundohesh të më ulësh. Ky arroganti, kur ti ke shajt dibranët, edhe malësorët, ky arroganti ka ardhur me të dhënë këshilla. Po, ka ardhur me të dhënë këshilla. Ky që, po çfarë vlerësoj ti po thu vjen mi tregon gabimet e mia me arrogancë. Jo, një